nëruëm Trieshjan, e ju tjerë që kemi dalë me ve, e që sili Trieshjan. Jemë sot këtu ku dalim regullisht spakut për zjellje, e nuk kanë korekte që delet vetëm për zjellje. Na si Lidhë Demokratike kemë dalë nga njëherë edhe kur s'ka zjellje. Se kemë menua se kjo të revë meriton që të vijmë, të i shohim, të organizojmë ndonjë aktivitet, të regojmë se këtu duhet se ka jetë e duhet të vazhdojnë jeta, por mbi gjitha, kaldojmë respektin dhe ata që ka këtë Trieshi, e që ka janë Trieshjanët ku do që janë në botë, e mas pak të Trieshjanë ka në Triesh sot. Për fatë keq, ashtu ashtë, si edhe me shumise tjera, shumise malore shtira për tjetua, ku shka së britën fush, ku shka shkua për një të oceanit, por, dhe një njëra një tjetër, ata të rjezhjen kuda që janë, kanë ruaj ato vlera dhe kanë ruaj ato parime për të cilat angazhohet, është angazhohet dhe kjo subjekt politikë që shprej themelimi. Besoj se të rjezhje papa mas shtiri të ruaj e të rri besnik qëndrimeve dhe vlerave tone komtare. Të rjezhjen kemë gojtu i putje këtu. Jo lartë pe këtuhin, janë ke vise tjera që kanë qenë shqiptare, që sot mas flasin shqip, që janë tjetërsua. Natyrisht se me faktin se Trieshi ka taku shumë ma herët ma lidhizje këto pjesë tjera, ka pa rrezik ma të madhë për të asimilua. Por, rezistencën që ka kalzu Trieshi, e burat që i ka Trieshi që ju kanë prinë, spakut që ish prej lemajet e këtej, prej luth lemajet e këtej, e natyrisht ka lemane, e se i përmend historie, përmesin legenda tonë, është mëral, pra jenë shumët dhe i ka nga kontribut të madhë, jo vetëm Trieshi, jo vetëm Malsis, po dhe kejtë Shqiptaris. Sdo me marka me emën, se i di një vetë, por në një grupë burrash e burneshe, këtu një prakë zjelë, besoj se kemë nevojë të flasim për ata ku jemë sot e qka jemë sot. Nuk kam jatë vesh më ukrenua me ata që në kanë latë partë. Duhet bojmë diqka që edhe nesër dikush të krenohet me ne. E dim se nuk shta s'ka për ta s'kem me i pas në vlerat që i kanë para artit tonë për ne, por ne kemë me bërsh njërën sa ma dinjitose me i lijo këto brenze. Ne jem urët mes atyne që kanë shkuar në kalla emën, e atyne që vinë, e rëzikojnë me hupat emën kjo se na nuk jemi të denjë. Lidha Demokratike ka shëpjë e këti parimin, që me kënë urë, që me i bardë ato vlera, me gjitha gabime që mund t'i bajnë gjithë këshën politikë, me gjithë sankcionime që mund t'i bajnë ka herë votuosi, edhe gabimisht se si thonë pëshinë se are, shënjë ma mirë e janë paracit shpesh subjekte që kanë dalë këtu me premtim se bërzan frymë me mushkinit e dhe gjëllullit, me premtim se komunë e kur gjanë tjetër, por që të dy grupacionet që në patën në pakën hije ne, vazhdurët e i ka vazhduan, e njani opcion sot e ka ambasadorin në Tiranë, pjestar tjerë në koalicionin e Turpit, për tësë ashtu e që i koalicionin e Turpit, koalicionin e DPS-it, vetëm me palin muslimane në tësë. E pjesa tjetër që shpresojmë se do të gjenjë vetin këtë situatë që më duket se pak e ka humë rrugën, duke hynë do projekte për komunë të kërë qytetit, shpresojmë se për kam e gjithë rrugën, për a kam u afrua se a janë shtë formua për të themelua komunë në plotë. Në vitin 2006, ja djeta burra hosh gjedën. Në vitin 2006, kërë kemë bani levizje të malë e gjithë majsore, e ju kujtohet se ka përfundu edhe me një akcion famkeq policor, ku në në rapit tanë, edhe peç tanë, formu praj opcion me të vetëmin qëllim, me formu komunën, komunën e plot. Sot, kur komunën jepet dhe gusinës, që ka ma pak banorës dhe që ka subjekt afariste malësia, sot kërë lepët komuna Petnicës që është dikun sa Trieshi, së më mërëvejnë që është gjanë maj malë, me banorë dikun sa Ilagje e Tuzit, sot ata njerës hynë në kompromise për me marrë diqa që janë komune e të qytetit. Pëllë zotë një Vuçeligi, vinë në Tuz, kjo fshënësh për në Podgoricë, unë si malësorë, si shqiptarë, thëmë kështë të ne, si lokal patriota, si në njëve ke fortë në gushtë të kushkave qeverisë Podgoricën, sa që të vetin i du të ndërzojnë për të malësin tonë, po për në Tuz, me ardhë me më thonë, se kemë zhjellë për ju matë mirën, soni burra më duke se ta manë si me ne përbalë të ftyrën, kush në shtaj me të zhjellë për ne matë mirën. A thujem në thëmi, të pa pjekun, të retarduëm, si kom i pa edukuëm, i pa ngritun,
A thua, na duhet me sjelljet tona ti alamat për shtypje, e ti pranojmë alti ullim me krye, po kje drejt faleminesh, e kujtua ka që mirë për ne, jo dashtën, daja e vlazën e shoke, ta me shka kam, ajo, s'kullëzë mu pranojmë dhe majsore. Shumitha, ne shien prind, e marrën fëmijën që 5-6 vjetë me vetën, me që ndukojnë me blej parë, gjinë saj parë, të bathë me qipë qenë ati. Se kem qirë, dhe më thëmë, me dhe pak qifin e ti. E ata nëjna të zgjellin, dhe shka që ajo kem prunë matë mirën për ju. Në landë zgjellim na, a lavërsën nga boshën. E na kem zgjell, komunë, si tonë atyre. A jam, po të se mas pakti që ka mund të lupin i popull që jeton, autokton këtu që ka ruj, vlera që ka ruj, traditën, për posë që do të menohë ajo që patë me rast me tije, e në kuvend para dy ditësh, e na që i kem ruj, gjitha këto munije, fajtorë para ty një që i kanë rua, tonë ato. Unë e shmoj që nuk kuvdoj, nuk kem drejtë. Të partë tanë kanë nga pasunin, kanë nga tokë, kanë shua fusha që në thonë të ashtë një tjetër kuj, e kanë ikën male, vetëm për me i ruaj të vlera. Që sot në do të me i shqipë për i 30-30 euro është me benzinë që në nepa, për i kesë me 3-4 kile vojën, o rizë që ka dhjim që ka qojnë në të pakë. Kjo së do me thosë i shdo të me i marë, kjo se o bjenë dikush ato, nësori i punga, dishka të bjenë mërëni. Se, me ata s'kanë mundësi me bletë gjanë, se zbletet, ftyra zbletet, gjaku i fëmive shqitet, ftyra shqitet, ata është mujnë me pagua borgje. Çka do që të bije, njëta zhjithë të jetë prej juve, mjo apë nuk ka 10.000 euro në shtekë, të shpijeve që pagojnë borgje, përshka kemë bëmë për ta. Kur gjithë atyru të jo kemë kryo shtetit? Pa votën shqitarë, s'kishin pa shtetë. Ta shkërtnojnë prap shteti janë rëzik, jo, shteti sa ma në rëzik. Anë rëzik për shteti. Edhe dhe të luftojnë në rëjnë për shtetin ata vetë. Nuk mujmë na mja pagua, me kënë na pen, me kënë na kurban, Podgoricës. Nuk mund nëse kënë nevoj me ullat i shka fëmijëve tonë. Në qësë në fëmijën tonë që është ashtë imsojnë se korupcioni politik është njërë për me jetua. Se para këty një votë e do të me asigurua diku i burshë djalit, i laj djalë me di se për atë votë për i mërë atë burshë atje. E ke mësua shumë keqë fëmijë. Ulladin e ke mësua keqë. E ke mësua me jetua si zduhe. E do të me mësua me jetua prej punës vetë, prej gjetunis vetë, prej asaj që e ka tërshigua me prej të parve, në prej të parve tona të aprinesh, e asësi prej asaj që ka më rështua pas njënit në damë tjetëri. Si do mos i rështimin favor të njënit në damë tjetëri, e ata dhe me kënë shqiptarë. Unë e di se në tona rëthonë në asaj që kënë dalë për vota në triesh i ka votua Shqipi. Naturisht gjithmonë ka votuos që kanë intereset e vete, lidhet e aktivistat e partive të ndryshme veprojnë këtu është natyrshme që edhe partitë tjera marrin ka diçka. Por shumica a kanë votë për shqiptar. Edhe ata që parë, edhe atë kur kanë homogjenizim total vitet e 90-ta, Lidha Demokratike ka marrë tona vota. Edhe me 2000, me 97 kur ka qenë një opcion tjetër politik ka marrë shumicën e votave, kur ishte ajo që gërzonte frymë me ushtitë e detyrimit pas të protestës. Edhe me 2006 përsëri po thosë tona vota. Pra, Trizhjani si votuës të shqirin për më Shqipë. Trizhjani si votuës Shqipë, tash duhet të thëmë që duhet të zgjellin. Se kemë një opcion pra që vazhdojnë. Të rrinë besnik gjitha të një parime për cilat këni folje, për cilat këni përkra. Edhe me 900, edhe me 97, edhe me 2006. Pri të në dy subjekte, ka me tje kë parimorë. Do të citoj një aktivist tonin të flakë, ditëve të funit, cili ka levizë, do më thënë nga partia, pa i s'ka leviz nga partia, por partia ti i ka leviz në drejtin tjedra i ka metë aty këma kenë, ka metë pranëparimit për angazhim për komunë të pjotë. Për këta, ne edhe kemi dalë vetë në zgjellje. Ka pas iniciativa, tentativa, në bashkua, jo është mirë me këtë gjithë shqiptarët bashkë, naturisht së është mirë me këtë bashkë. Por, në qofë se ju së merë një vesh për i gjonë që janë kryesore për mu bashkua, përse me këtë bashkë. Qofë se për idejnë kryesore për të një bashku me 2006, nuk e kemë menimi njësoj, pëse me kënë bashkë? Ajo është do me thënë se pas gjellë njësë mund të jemi bashkë, nëse i panë shumicën. Pra, dhe për ata mundohemi që ti kursejmë, se du të me nga dyrë qilën. Së du të meremi me palë tjera shqiptarës, du të me nga dyrë qilën. Por ama du të ashtuohemi se fakti që kemi dalë ne vetën është që këtë zanë, që luftëm për komunë plot të afuqizojmë me votën tuaj, dhe të jemë subjekt ma me pesh, që nesër një koalicion të ashen qeverisë të në tuzë, më të në e të ashtë dhëtë një hajdeni, për hajdeni rështonju
pas projekti për komunë plotë. Ata që keni bërë apelam, se i gabimi momentit që i nëllë gjithë punë politikë, ne i vlerësim që i kanë vlerësua se në është është ma mirë ashtu e kanë vlerësua ta, por nëse kënë zanë dhe lidha demokratike fuqizotin këto vota që na presin në bastë përkaj që kënë se do të fuqizohet, atëherë regullat e lojës kanë me nërua pak. Kompromiset ka elta me pushtetin s'ka me pasë. Nasë kënë gjitë listë të podgoritës. E një ajta listë që ka dalë për tuzë, vetëm ka mund mu ba kopje e me bëllë podgoritës. Ne nuk në interesën politikisht podgorica. Pra, në interesën sonë kreqendri demonizi, në interesën të shkojmë me trektua, me zilë shumë qështje tona, si kur se shkojmë dalë në qytetar demonizi, se i tojmë këtu. Por, si organizimi administratës lokale, ne në interesën malësia. Në interesën me zhvillu malësin e pa qeverisje lokale s'ka zhvillim. Pave qeverisje plotit lokale, pave këputja të kërthinës me Podgoricën, nësë mund bashkëpunojmë si shqiptarë. Ne kemë Unioni Demokratik Shqiptarëve, i cilë është në koalicion dhe lirë është e qurë gjithë për koalicioni turpi, për me sigurën 2-3 mandate. Po, si kur t'ishte e këputu në kërthinës me Podgoricën, ata shumë letë, pak me ndikimin e Prishtinës, pak me ndikimin e Tiranës, e me i këthyre në Grigjën Shqiptare. Atëherë mund bëjmë diçka që me pasi qeverisje plot, atëherë vesh mund ta zhvillojmë malësi. Vetëm sa, vetëm ti përmendim 4-5 projekte për cilat flitet tash, s'paku tash 20 vjet. Për po kopshtin për fëmijë me përmend parë. Kopshtin për fëmijë, Tuzi qendër me 15 mijë banorë ka kopsht për fëmijë. Palestra sportive që çdo herë në çdo zgjedhje na premtua, kur kusha s'ka prek kur zgjona drejtë. Rruga prej Dinoshit për krye, për pas suket e ndrijesh. Ka panis Osman Batrë aty ka mbet. Çdo vjet është në projektime. Tregu i gjelbër që të gjithë ju kurunin të të shihni, a marrë që tonë në djelë, a marrë se kur e të skalojnë aja rruga të dërkontasit, bina se me thonë zotë ku jemë. Po zotë ku jemë kur me po atësoj bërlogut, atësoj dëbanzijet që është aty. E të ashtam, edhe mi gjitha varezat se hajde tona këto me ilonë na me dek duhet. S'kem ka me po ajë, vdekja është për gjithë, s'kem ma ku të varojnë njerëzit. S'kem ku të jasjesim hatrët se shpijet e reja janë punu me moderne, nuk ka si dikur. Tanë bota ka funeralin, lehet, vdekme diku ka vendin, pregaditet për shkuat diku ka vendin e përjeshen, njësi kema të kushte. Pra me gjitha këto projekte për gjithë vjetë kanal. Besoni, në 10 vjetë rinë kështu, komunë urbana, komunë e kreqytetit, ato nuk kryhen. Ato nuk kryhen. Si subjekt nesër, i plot, i qërisis lokale, në ke mundësime bashkëpunohet. Jam kanë përshtin të arazjelëve, kom takua edhe kandidatin që pritës se tjetë kryeministri Kosovës, Ramush Haradinaj, kam takua edhe kryeministri Thashëm Thaçi. Kem takua edhe kryeministri Shqiptar, edhe për ditë që dhëtë në takim me ministrat e jashtë dhe dy shteteve. Të gjitha dhe të kishin ma letë me bashkëpunohet me ne, si kur t'ishim komunë në vete. Të dyja dhe të kishin me letë me bashkëpunime, si kur të kishin ma pak shqiptarë, që vrapojnë në shqitën për do intereset vogla, sa ta shkojnë dhe i prezentojnë shtetin atje, edhe i presin si mretën, si pasha, i presin atje, sa ta vinë nëmë në shtetit të shtetit bashkëpunoj. Edhe dhe i myllin shumë dyrë për bashkëpunim tjetër. Edhe ata definitisht kërkojnë që dhe t'jem ma afer. Dhe e rësa kjo, që për që e vetë kartinjë dhe lidhë me Podgoricën, a i bashkëpunim ka me shkojnë se t'mon kërkojnë Podgoricën. Këtan, s'disa asë është përmenda, por vetëm disa nga arsyenat, që në këto zgjedhje, kom lyp vota dhe ma parë, kryesisht për tjere, ca hera e parë që jam barës listet, po kur, se më patu këtë që lutë njështë dhe mirë që njëmë me lutë për votë, me më ba lutë dhe më tha për votë, të u thanë se ka nevoj kryzant të fuqizore. E kryzant që i thonë lidhë demokratike, që i jam unë balë, e jam aktiva të 26 vjetë, nuk jam unë balë, se po më intereson mua një mandat i këshiltarit. Po për hirë se duhet kjo zame për rinjë të gjithë e cilë qytetarë. Dhe për hirë se... Mirë se erdhe! Dhe për hirë se në duhet me pregatit njerëzit e ri mu marrë me politikë. Na në qofë se si gjeneratë, merëm me politikë për vetin, e nuk i pregatisim tri, s'kemba kurrisen. Unë këta ka asoj nga herë me një trajner të mirë sportit. A i ka luaj futbal tonë jetën, ku ka njësë mu plak, ka shkoj për stadion me të rrënë, pasi kush lëmi dhe muj me gre me rrënë në ekip dhe vetë. Ky ekip politik është ka bashmos me jafrua të rritë, por jo me jafrua të rritë formalisht, por me jafrua të rritë e bja dhe shantë dhe më marrë me politikë, edhe të e kemë ka i fije mburoj për ta, se kuptojmë, 22-23 vjeqari, së muj me dalë,
E mjaltën ato që mjaltën mund që i mërëm këtë punë të ashtë dhe savje. Por ty e ndëgju e ty e pa, besojmë se besojnë e dirë se nevoj, malësia ka nevoj për ta. Edhe ata kanë nevoj mu marrë me malësine, politikën e malësisë se kanë mu marrë dhe tjerë mosu marrëshme. Fakti se, qka banë kësë subjekt ashtë pra? For, punojme në formën e një dege, ne i kemi dy djelë moqa tri. Ivan Ivana e Albertin Thama i këshilin komtarë shqiptarve. Gjeni i subjekt tjetër që i ka qëtë dy njërës tri. E kem listën me përjashtim tim, e atë dikma ti ma vonë, vidë nëjë atë pektin e plejzve si zeku, e sen, vetëm si me thame, me pasë, dhe ne jemi në ngrigje se kërësisht i kem tri. Ivanin, Prenen, Teutën, Kristinën, Marinë, të më ta komplet, kem shkua me djelmoqa e vajza treja, por jo me qitin gjanë, por me i pregadit se malësia ka nevoj për ta. Jetashe e këtë herë, e 25 maj, ata kanë nevojnë për malësi. Prandaj, lusë, juftoj që vërtet në përkrahni këto vota, duke të rrëthua numërin 5. Ju falem.